Sanda Jablanović nuk është ministër I Republikës Kosovës. Ai është në Kosovë, por është ministër I Serbisë në Kosovë. Është ministër I Serbisë për shkak se lista serbska është themeluar në Beograd. Dhe Vučići është shefi I tij. Është ministër I Serbisë për shkak se ai nuk nënshkruan betimin e qeverisë së Kosovës. Është ministër I Serbisë për shkak se ai Republikën e Kosovës e quan Kosovë I Metohija. Në atë mënyrë si e quajtur edhe në kohën e regjimit të Miloševićit. Është rëndë që 16 vite pas luftës të detyrohemi ne si viktima të dalim në mbrojtje të vetvetes. Mos harrojmë se për 16 vite gjitha qeverit që kaluan dhe kjo aktuale nuk e kanë bërë këtë gjë. Jemi duke folur një kohë kur kemi mbi 1600 të zhdukur ende në Republikën e Kosovës. Ne jemi mbledhur sot këtu në Gjaku për t'ja bërë me dije edhe Ministrit Jablanović, por edhe Kryeministrit Mustafa e gjithë qeverisë të Kosovës, se nuk e tolerojmë askënd në këtë vend që të tallet dhe që të shkel mbi gjakun e dedhur të dëshmorëve tonë. Bravo! Bravo! Dikujt siç po duket nuk po i mjafton që Gjakova është e shkelur, e lën anash, e diskriminume, e lën pa punë. Por për më keq se kaq, edhe po e fyn, edhe po e poshtron popullin e Gjakovës dhe nënat tona të dashura që I kanë humbur familjarët e tyre, duke I quajtur popullin e Gjakovës dhe krejt kombin shqiptar e Gësira. Ne nuk mund të tolerojmë që kjo të ndodhë në vendin tonë, prandaj jo vetëm do të ngrejmë zërin, por me këmbgulje do të kërkojmë shkarkimin dhe dërheqjen e këtyre njerëzve të cilët me cinizmin më të pashtyrë të mundshëm thonë që nuk e pas kemi ditë që në krim, që në Gjakov ka pas krime.